Numri të huajve që kërkojnë të nështrojnë kirurgjisë plastike në Shqipëri po shtohet dita ditës. Pacientët e huaj nuk tërhiqen vetëm nga çmimet e përgjysmuara në krahasim me klinikat në Europë, por interes më vete ngjallë edhe cilësia tejet e lartë ndërhyrjeve dhe stafi kualifikuar, ku bisturia është gjithmonë në duart e ekspertëve më të mirë të fushës në Spitalin Amerikan. Ka shumë pacientë që vijnë nga rajoni, më tepër nga Italia, nga Greqia, vijnë për të marrë shërbimet në Spitalin Amerikan. Për shkak të çmimeve më të ulta janë të paktën 50% më të lira në spitalin tonë. Dhe për shkak të cilësisë e cila është e njëjta, mos të them që është dhe superiore në krahasim me disa spitale të caktuara. Spitali Amerikan prej kohësh është kthyer në një magnet jo vetëm për të huajt, por edhe për shqiptarët që duan të ndryshojnë pamjen e tyre. Kirurgia plastike Rezarta Kapa i shpreh se një nga ndërhyrjet më të kërkuara është rinoplastika apo kirurgjia e hundës. Si vend mestetar që jemi, kemi hund tipike të ashpër dhe me kuriz që i përgjigjet shumë mirë operacioneve plastike. Ky tip karakteristik shtyn shumë njerëz, kryesisht të rinj, që të kërkojnë rimodelimin duke drejtuar, holluar apo zvogëluar hundën e tyre. Spitali Amerikan është ndër të parët spitale private që e ka futur këtë operacion në Shqipëri dhe krenohet për rezultatet e suksesshme të operacioneve që krijojnë një hund natyrale. Shumë meshkuj vijnë për të rregulluar hundën për shkak të thyrjeve të ndryshme që kanë patur në rini ose dhe për shkak të problemit funksional mungesës së frymarrjes. Në përgjithësi pacientët femra në Shqipëri tashmë nuk kërkojnë më atë hundën pipiruqe, franceze, me shumë hark etj., kërkojnë diçka natyrale. Me teknikat e reja më bashkohore që përdor Spitali Amerikan, hunda rimodelohet në mënyrën më naturale të mundshme, ndërsa operacioni është i lehtë dhe pa dhimbje të forta. Me anë të teknikave të reja, ne nuk e prishim më kurizën e hundës, por e ulim poshtë si një ascensor në mënyrë që të bëhet një hund mjaft natyralit, mos dallohet. Dhe kirurgu vetë ka të vështirë që ta dallojë një hund të operuar nga një hund të paoperuar. Operacioni i hundës nuk para ka dhimbje si teknikë, është një operacion i cili është mjaft i rehatshëm për pacientët, vetëm se ka pak dhimbje koke ditën e parë dhe ka një periudhë shërimi prej rreth 10 ditësh, gjatë kohës të cilës mund të kesh pak nxirje për syve, entje të fytyrës. Vajzat dhe gratë, pse jo edhe meshkujt, gjithnjë më shumë kërkojnë të kenë trup në formë me ndihmën e bisturisë. Sipas mjekes kirurge në Spitalin Amerikan, në top listën e ndërhyrjeve është edhe heqja e masës diamore, veçanërisht pas disa shtatzanive. Kjo problematik ndikon sipas mjekes në uljen e vetbesimit tek pacientët. Është një operacion që ne e bëjmë shumë shpesh. Mbas lindjeve në përgjithësi muri i barkut varet, striat janë atje dhe një femër e cila ka arritur në peshën e vet ideale përsëri ka një varje të murit të barkut dhe një fryrje të murit të barkut, të gjithë duan një trup shumë fit. Zmadhimi i gjoksit mbetet i preferuar në çdo kohë, por kirurgjia plastike sugjeron edhe zvogëlimin e tij për pacientët që ndjejnë dhimbje të shpatullave dhe shtyllës kurrizore. Nuk kërkohet sa duhet zvoglimi i gjoksit, ndërkohë që është shumë i nevojshëm nga ana më tepër mjekësore. Një gjoks i madh krijon probleme me herniet, me shpinën, dhimbje të shpinës, gjithashtu mikoza të ndryshme, domethënë myk të zonës nën gjoks, domethënë krijon probleme të këqija për nivelin e jetesës, për cilësinë e jetesës. Trendi në rritje së fundmi në Shqipëri është rimodelimi i fundshpinës. Nuk kërkojnë më, domethënë atë egzagjerimin që ishte përpara disa kohësh. Tani kërkohet një vithë rumbullakët e bukur, beli i holl, beli i holl asnjëherë nuk del nga moda. Në Spitalin Amerikan, kirurgjia plastike kryhet në çdo periudhë të vitit edhe në stinën e verës. Doktoresha thotë se për t'u rikthyer rutinës së përditshme është e mjaftueshme edhe një javë kohë.